A keni mundësi ekonomike për të shkuar tani jashtëtet? Jashtëtet, ndoshta për pushime, po. Ndoshta. Për vizita të shkurtra, po. A keni mundësi ekonomike ju për të shkuar tani që u liberalizuan vizat për shkuar jashtëtet? Jam pensionist, me një pension mesatar. Nuk kam mundësi që të përballoj shpenzimeve. Nuk kam mundësi që të kryoj asnjë veprim këtë drejtim. Pastaj edhe sikur të kisha mundësi, ato vizat për mua janë krejtësisht pa vlerë. Janë pa vlerë sepse ato koha është e kufizuar. Janë pa vlerë sepse ati nuk jepet mundësia të gjej punë. Janë pa vlerë sepse nuk jepet mundësia të krijoj këtë të studioj. Prandaj këto viza për mua janë bosh. Mundësit janë goxhat kufizuara. Mund të them se pjesërisht jo, por si me këto bileta do të themi që janë është pak e vështirë, janë shumë shtrenjta, kuptohet edhe qëndrimi aty shumë shtrenjtë. Kështu që ky liberalizim nuk është ndihmon kështu diçka çfarë për të lëvizur. Mundësi ekonomike si pensionist pak mundësi kam. Pa kam fëmijë. Dhe kështu që fëmijë jashtë edhe nuk kam, po formë turistike mund të dalë për kohët dhe veqora. Nuk mendoj se është përballueshme. Duket shumë e lehtë, por nuk është aq e lehtë, nuk është shkolla e lëvizjes e shtetit. E para vetëm nga biletat e avioneve që janë shumë shtrejt dhe shumë e vështirë, nuk e di se si mund ta mendojnë që do lëvizin. Mund të ikin me ato buza të lira, nuk di ç'të them. Nuk e shoh të lehtë lëvizjen jashtë. Për 80%, 20% mund të lëvizin.